Ditën e Kurban Bajramit, familja Bilali në Berat u zgjua me shenjën e këtij kryshi në derën e jashtme. Pronari i shtëpisë thotë se familja e tij përket besimit musliman dhe ky mesazh i ka alarmuar. Kjo ka ndodhur fiks ditën e Bajramit, ose mirë do ke ndodhur natën, se unë në mëngjes kam shkuar në xhami që është bërë falja, kur kemi ardhur në shtëpi bashkë me vllajin. Ai e ka konstatuar. Veprimin e cilëson të ulët dhe ofendues. Nuk e di kush është arsyeja, po jam çuditur shumë kur kam dalë në mëngjes nga shtëpia dhe kam parë këtë veprim të ulët. Ngjarjen nuk e ka denoncuar në polici, teksa mohon të ketë mos marveshje me të tjerë. Në lagjen Kala në Berat jetojnë banorë të besimeve të ndryshme fetare dhe prej dekadash bashkëtesa e tyre nuk ka pasur probleme. Ndaj Gazmend Bilali bën thirrje që të mos përsëriten të tilla veprime përçarëse.